أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد Falëndërime dhe lavdërime tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, salavatët qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Dhe gjuhës të ndëruar. Kur besimtarët musliman të kalojnë urën e siratit dhe të arrijnë në portën e xhennetit, disa njerëz nuk do të kenë fatin të aprijetojnë atë kënaqësi pasi do të bijen prej urës për në zjarin e xhehenemit. Në të sigurisht do të përfundojnë të gjithë ata që nuk besuan në fejnë e Zotit dhe ligjin hynor të ti. Por në të do të përfundojnë edhe disa musliman të cilët nuk kanë qenë të nështruar fejs islame si që kërkon ajo. Ne si besimtarë musliman e kemi të domosdoshme besimin dhe bindjen në eksistencen e xhehenemit dhe xhenetit, të cilat përfshihen në gjashtë kushtet e imanit, kurse mohimi i tyre është mohimi fejs. Edhe pse xhehenemi dhe xheneti janë jashtë mundësisë së perceptimit ton logjik dhe kapacitetit ton për të kuptuar ekzistencën e tyre, ne duhet të jemi të bindur se Zoti ka krijuar ato dhe se Zoti përmes tyre do të shpërblej dhe dënoj. Imam Ebu Hanife thot, xheneti dhe xhehenemi janë të krijuar aktualisht dhe kur nuk do të shkatrohen. Kurse Imam Tahawiu thot, xheneti dhe xhehenemi janë të dyja të krijuara. Gjithsesi, ato as nuk shpërbohen, as nuk marin fund. Zoti i krijoi parajsën dhe ferin për para krijimit të botës. Ai më pas krijoi banues për të dy vendbanimet. Ai pranon në parajsë këdo që dëshiron me mëshirën e tij dhe dënon në ferr këdo që dëshiron me drejtsinë e tij. Në Kur'an xhehenemi përmendet në 154 vende që nënkupton se është prej fakteve që shpesh përsëritet dhe obligon besimin e paluhatur në të. Xhehenemi është i përgatitur për pabesimtarët. Thot Allahu xhaleshanuhu në disa ajete kuranore, Bismillahirrahmanirrahim, uiddet lil kafirin, i përgatitur për pabesimtarët. Po ashtu këtë e mbështet edhe hadithi që transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Uzurën xheneti dhe xhehenemi, në mes tyre dhe xhehenemi tha, tek unë gjenden shumica e kryelartave dhe të fuqishmëve. Ndërsa xheneti tha, përse të unë gjendet vetëm i dopti dhe i vobekti prej njerëzve? Pastaj Allahu i tha xhenetit, ti e mëshira ime, në përmjet teje unë i tregoj mëshirë ati që dëshiroj. Pastaj ju drejtua xhehenemi duke i thënë, ndërsa ti e ndëshkimi im, në përmjet teje dënoj atë që dëshiroj, dhe është caktimi im që se cili prej jush ta ketë hisën e vetë. Se i përket zjarit, ai nuk do të mjaftohet deri sa Zotit ja vëndoj këmbën, ndërsa ai do të thot mjafton, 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 a ai do të palohet njëra mbi tjetrën, kurse Zoti asnjë krijesë të ti nuk i bën pa drejtësi. E sa i përket xhenetit, atë Allahu xhaleshanuhu do ta mbush me krijesa tjera. Xhehenemi është ekzistent dhe ai nuk do të shkatrohet, pasi është i përhershëm, njëjtë siç janë edhe banorët e tij. Allahu xhaleshanuhu nuk e ka krijuar xhehenemin për ta shkatruar, por se për të qenë i përhershëm. Thot Zoti në Kur'an, në ajetin 27 të surës Yunus dhe në disa vende tjera. Bismillahirrahmanirrahim. Ula i ke ashabun nar, hum fiha khalidun. Ata jam banor të zjarit, ku do t'jen përgjithmon. Po ashtu, këtë e përforcon edhe hadithi, në të cilin tregohet se Zoti, pasi e krijoi xhenetin dhe xhehenemin, e urdhëroi Xhibrilin a.s. që të shkoj dhe të shoh se çka ka krijuar. Me këtë bëhet me dije sa ato ekzistojnë, sepse sikur të mos ekzistonin, Xhibrili a.s. nuk do të kishte çka të sheh. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur Allahu krijoi xhenetin dhe zjarin, e dërgoi Xhibrilin te xheneti duke i thënë: Shko dhe shih se çka kam përgatitur për banorët e tij. Atëherë Xhibrili shkoi në xhenet dhe pa çfarë kishte përgatitur Allahu për banorët e xhenetit. Kur engjëlli u kthye te Allahu tha: Pasha madhrinë tënde, askush nuk ka për të dëgjuar për të e të mos hyjë mbrenda. Atër Allahu urdhëroi që xheneti të rrethohet me vështirësi dhe i tha Xhibrilit, kthehu dhe shikoje përsëri. Meleku shkoi përsëri në xhenet dhe e pa se që i rrethuar me vështirësi dhe kur u kthye te Allahu tha, pasha madhrinë tënde,
friksohem se askush nuk do të hynë atë. Atëherë Allahu ju drejtua përsëri Gjibrilit dhe i tha, shko te zjari dhe shih se që kam përgaditur për banorët e ti. Kur e pa Gjibrili zjarin, pa se ishte i ndërtuar në shtresa, një mbi një, u kthyet Allahu dhe tha, pasha madhrin tënde, ai që do të dinte për të, nuk do të dëshiron të hynë atë. Atëherë Allahu urdhëroi që të rrethohet me knaci, dhe i tha Gjibrilit, kthehu në të. Ai u kthye dhe tha, pasha madhrin tënde, friksohem se askush nuk do t'i shpëtoj hyrjes në të. Nga kjo që u tha më lart, shohim se xheneti është i rrethekuar me gjëra që epshi njeriu priton t'i realizoj, kurse xhehenemi është i rrethuar me gjëra të cilat epshi njeriu dëshiron t'i bëj. Për këtë përpos hadithit të lartë përmendur, e kemi edhe hadithin që transmeton Ebu Hurejrë radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, është rrethuar xhehenemi me epshe, kurse xheneti është rrethuar me gjëra të papëlqyeshme për epshin. Dënimin në xhehenem do ta përjetojnë edhe shpirti edhe trupi, pasi që të dy bashk i kanë realizuar të gjitha veprat negative. Dëshmi për këtë fakt janë ajetet kuranore ku Zoti tregon se banorët e zjarrit do të kenë djegje lëkurash, ushqime dhe pije, që të gjitha këto aludojnë në trupin, sepse shpirti është i panevojshëm për këto elemente. Xhehenemi në Kur'an përshkruhet se ka 7 dyer apo shtresa, ku çdo njëra shtres i ka banorët e vet, të cilët marrin dënimin në bazë të veprave që kanë realizuar në këtë botë. Thot Zoti në ajetin 44 të surës Hijr, Bismillahirrahmanirrahim, leha seb'atu ebuabin, li kulli babin minhum gjuzum maksum. Aji, Xhehenemi, ka 7 dyer, çdo njëri prej tyre ka shtegun e caktuar. Imam Aliu radiallahu anhu ka thënë se xhehenemi ka dyert njëra përmbi tjetrën, duke filluar prej të e para deri tek e fundit. Ibn Xhurejxhi në koment të këtij ajeti ka thënë: e para prej tyre quhet xhehenem, pastaj ledha, më pas hutame, më pas seir, më pas sakar, pastaj xhehimi dhe në fund hauje, kurse Ebu Xhehli është në xhehim. Edhe Imam Sujuti e përcjell këtë radhitje dhe sqarim nga Ibn Abbas radiallahu anhu. Dahaku në sqarim të kësaj thot, një derë është për jehudët, një derë për krishterët, një derë për sebejet, një derë për mexhuset, një derë për mushrikët prej arabve, një derë për munafikët dhe një derë për besimtarët në teuhid. Por ata do të dalin prej aty dhe më askush nuk do të delë prej aty asnjëherë. Zoti përmend të gjitha këto emra në Kur'an dhe tregon për dënimet që gjenden në të për banorët e vetë. Zoti e përmend me emrin Xhehenem në surën Nisa, në ajeti 55, ku thot: Bismillahirrahmanirrahim, wa kafa bi Xhehenem sa'ira. Ndërta, ka pasur që i besuan, por ka pasur edhe që u shmangën prej tij. Atyre u mjafton Xhehenemi i këndellur. Kurse në ajetin 71 dhe 72 të surës Zumer tregon bisedën e banorëve të tij me rrojën e dyerve të saj, ku thot: ata që kanë mohuar do të hudhen në xhehenem në grupe, e kur të arrin aty, dyert e tij do të hapen, kurse mbikëqyrësit e tij do të thonë: a nuk ju kanë ardhur nga mesi juaj pejgamberët e t'u lexojnë ajetet e Zotit tuaj dhe t'u tërheqin vërejtjen për ballafaqimin tuaj me këtë ditë? Ata do të thonë: po si jo, mirë po fjale e dhënë për dënim që moti zbatohen ndaj pabesimtarëve. Do t'u thuhet atyre: hyni në dyert e xhehenemit, aty do të jeni përgjithmonë, sa vend banim i tmerrshëm për mendjemdhëjt. Me këtë emër përmendet edhe në shumë vende tjera. Shtresa e xhehenemit me emrin Ledha përmendet në ajetin 15 dhe 17 të surës Me'arij, ku thot Bismillahirrahmanirrahim, kalla innaha ledha. Jo, kurse si, ajo është ledha. Është flak, është që heq kapakët e kokës, që e thërret atë që është zbrapsur e larguar prej besimit. Me emrin Hutame përmendet në ajetet e surës Humeze, ku thot: mjerë për se cilin që ofendon dhe përqesh, që ka të buar pasuri dhe që atë e ruan të mos i paksohet, e mendon se pasuria e ti do të bëj të prijetshëm. Jo, të mos mendoj ashtu, se ai pa tjetër do të hidhet në Hutame, e çka din ti se ç'është Hutame? Është zjarri Allahut i ndezur fort, që depërton deri në loçë të zemrës, a i mbyll ata dhe u azë frymën, të lidhur në pranga.
Me emrin Sa'ir përmendet në shumë vende, prej tyre në ajetin 10 të surës Nisa, ku tregon se ata që han pasurinë e jetimit do të kenë vendbanim Sa'iri. Me emrin Sakar përmendet në 4 vende në Kur'an, kurse më detajisht mund të shihni në ajetin 48 të surës Kamer dhe në surën Mudathir, ajetin 26, 27 dhe ajeti 42. Kurse me emrin Gjahim përmendet në 26 vende në Kur'an. Dhe në fund përmendet Hawija, që këtë emërtim e hasim në surën Qari'a, ku në ajetet 8 dhe 19 të kësaj sure, Zoti thotë: Ndërsa ati që ka peshorën e lehtë të veprave të ti, vendi ti është në Hawija. E ç'është ajo që të njoftoi se çka është ajo, është zjarri me nxehtësi shumë të lartë. Këto dyer janë të hapura, por gjatë muajit të Ramazanit ato mbyllen dhe nuk janë në funksion për hir të madhështisë së këtij muaji. Transmeton Abu Hurairah radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur hyn muaji Ramazanit, hapen dyert e qiellit, mbyllen dyert e xhehenemit dhe lidhen shejtanët. Po edhe ditën e Xhuma mbyllen dyert e xhehenemit, shkaku i vlerës së madhe që ngërthen në vete kjo ditë. Transmeton Abdullah ibn Amr radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Xhehenemi ndizet çdo ditë dhe çdo ditë i hapen portat e tij përveç të premten. Të premten as që ndizet e as që i hapen portat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na përshkroi edhe cilësi dhe nxehtësinë e zjarrit të xhehenemit, ku zjarri i kësaj bote as që mund të krahasohet me zjarrin e ahiretit. Transmeton Abu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Zjarri juaj në këtë botë është një pjesë e 70 pjesëve të zjarrit të xhehenemit. Sahabët thanë: O i dërguari i Allahut, edhe kaq si kjo e kësaj bote do të mjaftonte. Ai tha: Kësaj do t'i shtohen edhe 69 sikur ky. Nga ky hadith kuptojmë se zjarri i xhehenemit është edhe 69 herë më i nxehtë se zjarri i kësaj bote. Zjarri i kësaj bote arrin temperaturë prej 400 Celsius deri në 4990 Celsius, varësisht nga materia e cila i nënshtrohet zjarrit. Shembull, temperatura e zjarrit të një druri të ndezur arrin deri në 300 gradë Celsius. Vallë, kemi provuar ndonjëherë të vendojmë dorë në zjarr? Jo, sepse e dim se ai djeg. Por a nuk mendojmë se si do të jetë zjarri i botës tjetër, i cili qen ka shumë më i nxehtë se zjarri i kësaj bote? Ne gjatë ditëve të verës strehohemi në përhije dhe mjekët alarmojnë që të mos dalim pa nevoj, kurse temperatura është jo më shumë se 40 gradë Celsius. Kurse as pak nuk trishtojmë nga xhehenemi, kjo zjarri i kësaj bote do të konsiderohet freskim për banorët e zjarrit. Gjithashtu në një hadith na bëhet me dije se ka kaluar një periudhë mira vjeçare ndezja e zjarrit të xhehenemit, gjersa ka ardhur në fazën përfundimtare. Transmeton Ebu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Është ndezur zjarri 1000 vite gjersa është zbardhur, pastaj është ndezur edhe 1000 vite gjersa është skuqur, më pas është ndezur edhe 1000 vite gjersa është nxirr, ajo është e errët sikur errësira e natës. Edhe një hadith tjetër e përshkruan nxehtësinë e xhehenemit që ka ndikim edhe në klimën e kësaj bote. Transmeton Abu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Është ankuar zjarri te Zoti dhe ka thënë: Zoti im, njëra pjesë më han tjetrën. Atëherë Allahu xhaleshanuhu i lejoi të merr dy frymëmarrje, një në dimër dhe një në verë. Kjo është kur e ndjeni nxehtësinë më të madhe dhe ftohtësinë më të madhe, Zemherir. Disa kanë thënë se në xhehenem është një pjesë e ftohtë dhe ngrirë, që kur dikush mendon se mundet të ballafaqohet me nxehtësinë e madhe, ai do të hudhet në ftohtin e madh. Por kjo nuk bie në kundërshtim me idenë e djegjes nga ana e zjarrit, sepse edhe ftohti i madh djeg. Po a kemi ndonjë shembull për këtë? Ne do të përmendim azotin, apo siç njihet në fizik nitrogenin, i cili është element kimik që vjen në gjendje të lëngët, ka temperaturë prej minus 210 gradë Celsius. Por edhe pse është kaq i ftohtë, nëse na bie në lëkur, na djeg, dhe nëse hedhet me sasi më të madhe në trup, e shkrin lëkurën. Xhehenemi është shumë i thellë dhe nuk mjaftohet me ata që hidhen atë. Për thellësinë e xhehenemit e kemi dëshmi hadithin që e transmeton Utbah ibn Gazvani radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nëse një gur do të hidhej prej buzës së xhehenemit, do të kalonin 70 vite derisa të arrinte në fund të saj.
shkencëtarët kanë ardhur në përfundim se një objekt, si guri apo diç tjetër, nëse hedhet prej lartësie, ai do të bjerë për 9 metra për një sekundë. Nëse do të zgjaste 10 sekonda, do më thanë se ka ra në thellësi prej 98 metra. Nëse do të zgjas 1 minutë rënja, do të thotë se thellësia është afro 600 metra. Me këtë logaritje, shohim se nëse do të kalonte 24 orë, do të nënkuptonim se thellësia është afro 1440 km. Tash paramendoni, për të ra guri në afro 100 metra thellësi, duhet të kalojnë 10 sekonda. Sa do të ishte thellësia kur do të matim këtë me vite? Sipas një logaritje të thjeshtë që ne kemi bërë, erdhëm në konkluzion se është mbi 36 milion kilometra. Por përsëri Allahu është i gjithdijshëm për çdo send. Në momentin e parë që njeriu do të hyjë në të, do të harrojë të gjitha kënaqësitë të cilat i ka përjetuar në këtë botë, saqë do t'i duket se asnjëherë nuk ka përjetuar ndonjë kënaqësi. Transmeton Anas ibn Maliku radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do të merret një prej banorëve të xhenetit i cili ka qenë më shumë i sprovuar në këtë botë. Do të futet një ças në xhenet dhe kur do të nxirret, do t'i thuhet atij: o biri i Ademit, a ke parë ndonjëherë ndonjë të keqe apo diçka që nuk të ka pëlqyer? Njeriu do të thotë: jo, pasha madhrin tënde, asnjëherë nuk kam parë ndonjë të keqe. Pastaj do të merret njeriu i cili ka jetuar më mirë në këtë botë, por është prej banorëve të zjarrit, dhe do të futet në xhehenem për një çast dhe do t'i thotë: o biri i Ademit, a ke parë ndonjëherë ndonjë të mirë? Ai do të thotë: jo, pasha madhrin tënde, nuk kam parë asnjëherë asnjë të mirë. Për të kuptuar dënimin e xhehenemit, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ilustroi dënimin më të lehtë që do të përjetojë ai i cili do të futet në të, që të kuptojmë se çfarë dënimesh do të përjetojnë ata cilët do të kenë bërë vepra edhe më të këqija. Transmeton Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: dënimin më të lehtë nga banorët e zjarrit do ta ketë ai të cili do t'i vishë nallët të zjarrta në këmbë prej nxehtësisë së cilëve do t'i vlojnë trunt. Gjehenemi nuk ngopet aspak dhe vazhdimisht kërkon që të hedhen të tjerë. Thot Zoti në Kur'an në ajetin 30 të surës Kaf, Bismillahirrahmanirrahim: ja u me në kulu li gjehenneme, helim të leti, wa të kulu helmim me zid. Por kujto ditën kur ne i themi gjehenemit: a jem bushur? A i thot: a ka ende? Dikush mund të pyet se si është e mundur që të mos mbushet. Ne u themi se njeriu është krijesë shumë e vogël dhe nuk zë shumë vend në hapsirë. Kurse më lartë, pam thellësinë e xhehenemit, e kur të mendojmë për gjithë atë thellësi, atëherë na bëhet e qartë se njeriu nuk mund ta mbush atë. Po ashtu mund të shohim gurin e mullirit, i cili me vite rrotullohet dhe bluan misër, por nuk ndalon as pak. Pra shohim se xhehenemi është një krijesë gjigante, e cila nuk mund të përfshihet nga logjika njerëzore. Atë në ditën e gjykimit do ta sjellin melekët duke e tërhequr për zinxhirët e saj. Transmeton Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do ta sjellin atë ditë xhehenemin, i cili do t'i ketë 70.000 zinxhir, në çdo zinxhir nga 70.000 melek të cilët e tërhjekin. Çfarë madhësie! Para mendoni, në çdo zinxhir ka nga 70.000 melek, kurse gjithsej janë 70.000 zinxhir. Nëse shumëzojmë numrin 70.000 të zinxhirve, ku në çdo njërin kanë nga 70.000 melek, shohim se numri i melekëve është 4 miliard e 900 milion të cilët e tërhekin atë. Xhehenemi ka edhe rroje që e mbikëqyrin atë, kryesori prej tyre është Maliku, kurse zebanjet, melekët që kujdesen për xhehenemin, janë 19. Edhe trupi njerëzve në të do të pasojë ndryshim. Sa që do të rritë trupin atë mas, që mund të krahasohen me kodrat e larta në këtë botë. Transmeton Abu Said el-Khudri radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: pabesimtari do të rritet në zjarr sa që një dhëmb do ta ketë më të madh se kodra e Uhudit. Kurse në hadith tjetër që e përcjell Ebu Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ndërmjet shpatullave të pabesimtarit në xhehenem është sa të udhtojë 3 ditë një kalorës i shpejtë. Banorët e xhehenemit do të kenë edhe ushqim dhe pije në të, por sa ato do të jenë dënim për ta e jo ndihmë. Zoti në shumë vende e përmendi pemën e zekumit, ku thot Allahu i lartësuar në ajetet 61 deri te 68 të surës Safat: e kjo pritje është më e mirë apo pema e zekumit?
Ne atë e kemi bërë për zullumqarët. Ajo është një pemë që mbin në fund të xhehenemit. Pema e saj është sikurse koka e dreqërish. Ata do të hanë nga ajo dhe do të mbushin barqet prej saj. Pastaj ata do të kenë kundrejt atij ushqimi edhe ujë të valë. Mandej kthimi i tyre është në xhehenem. Po ashtu, kjo pemë përmendet edhe në disa hadithe. Prej tyre do të përmendim hadithin që transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Po qëse një pikë e zekumit pikon në këtë botë, do t'u aprishte njerëzve tërë jetën e tyre. E si është puna e atij i cili zekumin e ka ushqim në xhehenem?" Ndërsa për pijen e tyre, thot Allahu i lartësuar në ajetin 29 të surës Kehf: "Ne kemi përgatitur për jo besimtarët zjarr që murët e tij i rrethojnë ata." E nëse kërkojnë shpëtim, ndihmohen me një ujë si katran që përzhit fytyrat e tyre. E shëmtuar është ajo pije, e sa vend i keq është ai. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sqarim të këtij ajeti ka thënë: "Është sikur vaj i turbulluar që kur e afron afër fytyrës i bie lëkura në të." Për pijen e banorëve të xhehenemit flitet edhe në shumë ajete tjera në Kur'an. Banorët e xhehenemit do të kenë edhe veshjet e tyre. Por se për dallim nga banorët e kësaj bote, që vishen për të mbrojtur nga nxehti dhe ftohti, teshat e xhehenemit nuk janë për të mbrojtur trupin, por se për ta dënuar atë. Thot Zoti në ajetin 22 të surës Hajj: "E atyre që nuk besuan u qepen rroba prej zjarri e u hudhet ujë i valë mbi kokat e tyre, që me atë u shkrihet krejt çka në barqet e tyre edhe lëkuar. Për ata janë edhe kamxhikët e hekurt." Po ashtu thot ajetit 49 dhe 50 të surës Ibrahim: "I sheh kriminelët atë ditë të lidhur në pranga. Petkat e tyre janë nga katrani, kurse fytyrat e tyre do t'i mbuloj zjarri." Xhehenemlit do të qajnë në të dhe do të zhyten në lotët e tyre, sa që kur të shteren lotët, do të fillojnë të derdhin lot gjaku, kurse në lotët e tyre do të mund të notonte edhe një anije. Kështu përshkruhet në hadithin që e përcjell Enes ibn Maliku radhiyallahu anhu. Banorët e xhehenemit do të qëndrojnë në pozite të ndryshme në të, por prej më të njohurave është qëndrimi i tyre shtrirë në bark, në bazë të hadithit që e përcjell Ebu Dherri radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa të shtrirë në bark dhe i tha: "Kjo shtrirje është e banorëve të zjarrit." Prej gjërave që i çojnë njerëzit në xhehenem është mohimi i Zotit, shirku, padrejtësia, mendjemadhësia dhe shumë vepra tjera të liga që nuk mund përfshihen në këtë temë. Por ne do të sjellim vetëm një hadith që flet se si do të thirren banorët e zjarrit për të hyrë në të. Ndërto, bëjnë pjesë edhe tre kategori që kanë qenë të padrejtë ndaj vetës. Transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Do të del një qafë prej zjarrit në ditën e Kiametit, i cili do të ketë dy sy me të cilët shikon dhe dy vesh me të cilët dëgjon, si dhe gjuhën me të cilën flet, dhe do të thotë: Jam i angazhuar për tre persona, për çdo mendje madh arrogant, për atë i cili lutet ndonjë hynie tjetër përpos Allahut dhe për ata që bëjnë pikturime." Ajetet dhe hadithet në lidhje me xhehenemin janë të shumta, që është e pamundur të përfshihen të gjitha në këtë ligjërat, por se ne do të mjaftohemi me këto që sollëm për të treguar elementet kryesore që e karakterizojnë këtë temë. Neve nuk në ngelet tjetër përpos se të lutemi që Allahu xhaleshanuhu të na mbrojë nga zjarri i xhehenemit, siç ka kërkuar mbrojtje edhe vet pejgamberi Allahut. Nëse besimtari lutet Zotit sinqerisht që ta mbrojë nga zjarri, Allahu do ta mbrojë. Transmeton Enes ibn Maliku radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush kërkon xhenetin 3 herë, xheneti do të thotë: O Zotim, futa atë në xhenet. E kush kërkon mbrojtje nga zjarri 3 herë, zjarri do të thotë: O Zoti im, mbroj atë nga zjarri." Po ashtu transmeton Muslim bin Harith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kur ta falish sabahun, thuaj para se të flasish me dikë: Allahumma ajirni minan nar. O Allah, më mbroj nga zjarri 7 herë, sepse nëse vdes atë ditë, Allahu do të vendos një mburoj nga zjarri. E kur të falish akshamin, thuaj para se të flasish me dikë: Allahumma ajirni minan nar. O Allah, më mbroj nga zjarri 7 herë, sepse nëse vdes atë ditë, Allahu do të vendos një mburoj nga zjarri." Dikush mund të pyesë se pse do të dënohen njerëzit kur ato mund të kenë kryer edhe punë të mira, si ndihmë ndaj të varfërve, zbulime që kanë shërbyer njerëzimit e veprat e ndryshme.
Ne themi se njeriu dënohet për krimin edhe nëse ka vepra të mira. Një njeri mund të jetë qytetar i ndershëm, respekton rregullat, ndihmon nevojtarët, por e shkel ligjin apo kryen ndonjë krim. Ai do të dënohet nga shteti për krimin, edhe nëse është qytetar i mirë. Pra, vepra e mirë nuk e arsyeton veprën e keqe. Këto janë disa fjalë në lidhje me xhehenemin, që është prej parimeve bazore të besimit islam. Kurse në ligjëratën e ardhshme, inshallah do të flasim mbi xhenetin. Për fund, ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetin islam. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.